Do t'jetë e qetë? Po, Nuk e tension e lartë qoftë? E, ngjarja të që dodhi dje... Ngjarja e Valdejës? Tjetë izoluar dhe së ti që shumë e rëndë. Ashtë nga ngjarjet më të rënda që ka ndodhur. Në fushata ka pasur edhe të vrarë në të 33 vjetë, edhe vrasje të votimit. Por ato pamje që pa gjithë Shqipëria, gjithë bota... Inshallah të mos përsëriten, mos shohim më të tilla. Ishin të frikshme dhe fakti që ai është politikan, politikan lokal, ok, po është politikan, është... është përfaqësuesi një partie politike, një partisë demokratike. Është politikan, po se është lokal, po është politikan. Po. Politika sigurisht ka rrethat e saj. Uroj që të mos ketë ngjarje të tilla të mos përsëriten dhe më rëndësishme se kaq të gjenden autorët, kjo është më rëndësishme. Kur gjenden autorët, ajo e lehtëson dhe bën njerëzit të marrin frymë që edhe kur ka ngjarje të rënda, policia i gjen autorët. Besoj që tjetra që duke ardhur edhe do ketë tensionime, sepse ka një, domethënë, pjesa e imagjinatës kërkon të mbajë bashkinë. E pjesa opozitës që s'ka asnjë bashki ose vetëm Shkodrën, kërkon të kapi dhe të marri sa më shumë. S'ka si pushtet, si proletariati i Marksit nuk duket ndonjëherë Partia Demokratike. Duket e projta fjetë. Nëse njësh i prap. Ne do njemi për balë atë që i ka bërë Luzim Basha, jo vetëm Luan Bash, Partia Demokratike, unë e kam thënë dhe duket e projta jam i bindur bruna. Është të më i basë që ishë bërë Shqipëris. Shqipëria politike në 33 vjetë. Shqipëria politike në 35 vjetë, 33 vjetë ka pasur hone, rritje, male, tjere, tjere, por që vëndi nuk ka opozita për shtetë fare, të bëndër është të mërshë. Ok, e qartë. 2 vjetë nuk është të mëtetë. E qartë. Ka bashki, dhe tani ne kërkojmë, zjedhe, më duke në njërë këto, si zjedhe të 1992-shit që bëmë për e parë, Komitetet Pluralistë. Pak mosh, Bruna, e më kujtojtë mira, nësa ti, pesoj që më ndëmë para. Ja, nuk më bajmë të. Mëse do, fushat... Por që ishin zgjedhjet e para të rëndësishme, po. Po, zgjedhjet. Të gjitha zgjedhjet... Kishte fare të pështet, Bruna, nuk kishte... Po, atër e Zoti Krashe... Të gjitha zgjedhjet kanë rëndësinë e tyre, sepse në vitin 1992 ka ndodhur që në 22 mars ka fituar Partia Demokratike rreth 70% të votave për në Parlamentin e Shqipërisë, ndërkohë që 4 muaj më vonë, korrikt vitit 92, ka fituar Partia Socialiste rreth 70% të pushtetit lokal. Kështu që të gjitha zgjedhjet kanë rëndësinë e tyre, patjetër. Ndërkohë për sa të takon fushatës së kësaj radhe, unë mendoj, kështu, të gjithë ne kemi detyrë, unë, Zoti Baçi, Zoti Qafoku, ju në media, të gjithë kemi detyrimin qytetar. Kemi detyrimin qytetar. Jo, e ka fjalën detyrimin qytetar. Zoti Qafoku, nëse dëgjoni, ndoshta e përjashtojmë Zotin Qafoku, të gjithë të tjerët, çdo qytetar shqiptar, përveç Zotit Qafoku, kemi për detyrë për t'i bërë thirrje, për të kontribuar sa më shumë që qytetarët shqiptar të bëjnë fushat, të ndikin fushatën krejt të qetë, pa asnjë frikë, ngjarja e mbrëmshme në vaun e Dejës ishte një ngjarje turpshme, nga e cila pa tjetër që unë distancohem... Fushatën e bëjnë partit, qytetarët marrin pjesë. Pa tjetër qytetarët marrin pjesë, partit politike e kanë për detyrë, po e thënë dhe njëherë. Dhe Zoti Qafoku, pavarësisht se pranon, po e ka dhaj për detyrë për të folur vetëm me gjuhën me etikë dhe me gjuhë komunikuese që nuk nxit dhunë, që nuk nxit ndasin. Fundit, Shqipëria është një. Nuk kemi një 20 Shqipërinë që të kemi mundësi të ndajmë në përmes këtyre partive të ndryshme politike. Kështu që, unë mendoj që kjo fushat do tjetë fushat e qetë, fushat pa incidente, dhe qytetarët tjenë në gjendje që të votojnë të lirëshëm për kë kandidat dhe këshill bashkiak që ata mendojnë që do të përfaqësohet më së miri për 4 vitet e ardhme. Insistoj edhe një herë që do të japim mundësinë dhe hapësirën kandidatëve për kryetar bashkie në të 61 bashkitë dhe të gjithë kandidatëve, janë rreth 1600 kandidatë për anëtarë këshillit bashkiak, që të shpalosin programet e tyre, idetë e tyre, para elektoratet e tyre, për të marë votat në mënyrë qytetare, njërzore.